Чуча mi kopa Чуча. Bravo baca, bravo. Bulmuş beni böyle bir doya. Çuça, Çuça, Çuça. Ha? Se kisha menën ishe e bukur. Po, se kshu je. E shof se mesër e bukur, e shof mesër prap. Mesh me hallet e dynjas, nuk shef hallet e tua. A ne jemi lirojnë. Jo më lakë se mbrëm ju treguam se si në Tiran tashmë, për eksaktësisht në qytetin e Elbasanit, ka mallra kontraband, ilaçe kontrabandë në vlerë për 200-300.000 euro, të cilat në mos janë futur të gjitha presin të ditës të futen në tregun e farmaceutik të Shqipërisë. Kjo është rasti që ka, ore ky është rasti që ka evazion të madh. Kjo është rasti që kapëm ne. Po sa çezna me ilaçe janë ulur në Shqipëri e të gjetet. Pra kontrabandi gjen sa duash ilaçet. Po s'ka duara, mund t'i blesh ti futesh në treg? Sigurisht që po. Ne jeni pak ndjenjë nga ato çka thamë brëm. Kam një shokën që ka në BP, po a i që hapën në ti. Kje të dëshën e ti që i dëshë shka, që. Kje e pistën që ma ke pasë në gjithë. E dhe të që i të në mikë. E i qire në të tjere që të dhe pasë në cilë tjere shumë në një të mirë, se të që vinë në të mirë. Të ishë në këtë bisnesë shumë i kam të kërë dhe i mështirë. Të të kishë njëri të cilë të të besinë në të mërë në lëdhacë në Meksikë. Të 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 Qova, të i kemë poshë, të lishë, për vërlitës, të poshë, të besanë, të lishë. Gjitha i kemë marësën. Qia? Ta shi ke dy liste e dhe shërë. Liste e parë, liste e dytës kja. Të gjitha këto që janë këto, janë. Qërë do nga këto, leti porosit? Burimit fuqishëm, se burimit tim nuk kanë Shqipëri. Por, duhet është një gjatë që këtu bëhet fjallë që luajnë për shemë 200-300 mjërë i lace. Nuk i blej unë, bërë e parë. U ba tha, i gjenë ku, me i blej? Për i lace? Ha. Ma thot me mi që edhe mund i gjenë. Por, i lace të skaduar, qa ka thot të skaduar nga ato që më pa që u bajë? A mund të jenë dyloja, dyloja. Mund të farë me blej ta i qenë e, nga i, edhe me pulla. Ja, ato dy që janë skaduar, dhe ato dy mund të jenë që amin mua që kanë skaduar, ose mund të skaduar të mua që jemi ne, bet fjallë për këtë kërë që jemi ne. Aktualisht, në në pulla, në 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 shtetë, në të zezë, plek, a unë i sjellë të në stinqa. Ti, rasti parë që po më kërkohu të pulla. Unë të në, kam shokë që më në me kërë pulla, nesër do merë në me kërë pulla. Po të anin që unë bedet e basak, se janë dy gjëra. Vete në aje i thotë, që do me rështu një këto, një plekë. Dhe unë dhe që do të një plekë, që të marë marë. Shqitë në zezë, që pa pulla. Shqitë në zezë, që të fshërë. Pulla do ngellen nesër. Dhe me i shumë të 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 zërën e të lëmbuar, për ilacët të skaduar dhe të apu, fuzin burë. Që që burë të kudesi e zëgoshë. Kësi, gjeni zë këtu, qare jemi ka këtu? Asë që tërë. Gjeni të një, gjeni në listë? Dë, tre, katër, pesë. Një, dë, tre, katër, pesë, dëndë dhe tre dhe jetë. Lekë për në ilacët. Me kujtec, me duhet dhe se shmërim. Pa, pa, pa! Aki sa pëllumbi! Ky nuk ishte pëllumbi, ishte pëllumbi! Pëllumbi paqes! Jo, e vure reti në gjithë të s'ke qa vure reti? Qa vure reti dhe një? Shpejtësia reagimi ti ishte të moshin të ligët motociklistat e pizzerive. Pra, momenti ishte që përveç këtyre që në mo... O, sa dronda janë me të gjegjet. Pra, u deshë këtyre, ti vemi një pullë... U rrë gjegje, e. Në njëri, ti ka zënë sklepa syri... Jo, nuk i ka zënë. Ti hedhin ca nga këto që mos t'i zëri kur sklepa më... E di që më tha një miku im doktor. Sa i mirë ato nuk janë vetëm për syrin, tha. Janë dhe bërë... Për t'larë makinë, hedhë dhe ajo makinës. Nga kristal të bëllë këshu. Të mje gudhën gjamin e makinës. Dhe bëllë gjitha mas kapinën jeshtë ke pëngjerë e këtu. Fajmë jo ikë ndorë gjamin. E, që pëthojon se në autove t'i bugër. Kanë s'ka duaj pak me një në janar 2014. Ha, arrova për qaj nëzora këtu se të në autove. Për qaj nëzora këtu. T'ja vem pull pra, ke pas duke thënë, nuk ja vunim pull fare, plako. Jo pra se, qofse këto, më falj. Që thua Lali, stop. Nuk ja vunim pull. Mos u bëj, Kokford. Qofse këto kanar pa pull, kanar pa u nuk e ku qenë pull për to. Neri të shi. E pyrim, ore, që dje. Ore, po për pulla. Shë moni edhe për... Në të dhene, tu dje pulla. Dje pulla. Dje euro. A i si shte mora si herë dhe i soldi për gjysore. Imaginoto që me...
I ka me vete këtu në portofolje. Kua do t'i pula, urdo, më dajmë. Hapen qaketa kështu. Dhe bravo. Konta, kështu duash. Bravo, bukur. Atere, dëgjojnë edhe njerë, thamë, ore, pula, kështu. Pula, pula. Pula po pula, si t'juhet. Pula, minon pula. Po pula, kush janë pula? Pulat, janë pulat janë këto me dy këmë që jetin. Se nuk vjetë. Po pula, ka pula? Jo, ka, po nuk e vë do t'pullin të kutin. Don, o duhe fusësh kutin në pull, se nuk ka se si që pullin. Po jë, pullë, pullë. Qaj kutin, mund t'i vesh një pull këtu si për? Po si jolla, po si jolla ri pulla kështu në këmë. Po një gjelë, mund t'ma një gjelë. E me këtë kutin dhe e fut brënda në pull. Bravo, edhe të gjithë pullë me gjithë kutin e fut në 180 grad në mikrovalë. Po lumbi në sodhi ca pulla. Po... O për lumbi. Dhe më thamë për lumbi, a si e ta pulla, po për lumbi në sodhi pulla. Ndi njëri pak takimin e parë me për lumbin. Ma thëmë takimin e parë. Për pulla në gjallavi, ndi njëri. Okay. Unë jam atë shokun këtu, sa u takova ka një minutë dhe që jam në pritin të më. Për lutën, unë jam, mune edhe të uim jam. Ja, për kështë. Kështë gjelë dhe të në kështë nga Tiranë. E mu shfarësua të kështë në të erë, sotë, edhe ja pak të drejtë. Në kërtimi në shusë, unë i disë janë të punë. Dhe një orë të të gjithë të marshë. Pa për të të jetë. Majka. Ska problem, ja ka që përmë jetë e bilë, sa në dhe. 1, 2, 3, 4, 5, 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 Ore çoni, ore çoni, më fal. Ne duart trokasim për cualitetin e shërbimit. Çiste le të jetë të presësh. Pagove të bie pulla do ka i tjetri. Pra, në Shqipëri ka një institucion adekuat, themi ne ose që është ai që duhet për të prodhuar pullat, institucion adekuat për ilaçet. Që është qendra e kontrollit të barnave. Vetëm ajo prodhon pulla dhe ja njëti ja fush në pull gjithë bam bam. Kto pullat, nga dolën këto pullat? Na na ni na, ye na na na, ye na ni na na na. Ye lam da te, du dur este, amena cha cha. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.